Unë kam qëndruar në Greqi në dy konference të një pasnjëshme në të njëjtin vend, sikur se edhe në vitin e kaluar. Përveç takimeve që kam pasur me zyrtar shtetëror e me politikanë e diplomatë të ndryshme të shumët, gjithashtu kam takuar afër 30 biznesmen të ndryshëm për çështjen e investimeve në Kosovë që janë një nevojë e madhe për ekonominë e vendit tonë. Këta biznesmen nuk kanë qenë të gjithë grek, një pjesë kanë qenë biznesmen evropian e amerikan të cilët janë në Greqi tashmë. Dhe unë përpjekjet më të mëdha që i bëj edhe jo publike janë në fushën e investimeve të huaja. Pra që sa më shumë ta paraqes Kosovën si një vend atraktiv për investime, por këto takime në pjesën më të madhe të tyre nuk i bëj as me tupan, as me vuvuzela, për shkak se është e dëmshme. Në momentin e të cilën disa prej këtyre takimeve do të publikoheshin që janë bënë me filan kompanie që të na ndihmojnë në fushën e infrastrukturës, energjisë apo të prodhimit, çdo mend së shumë kollaj prej armiqve jo pak Kosovës do të mund të kontaktoheshin ata dhe më pastaj ta nxjinin imazhin e Kosovës, sepse i kanë mundësi të mëdha për këtë gjë, e vullnetit që ka munguar kur, dhe në këtë mënyrë ta vënë në hezitim një investitor të ardhshëm. Investitorët e huaj, ta keni parasysh, i karakterizon informacioni asimetrik. Ai që dëshiron të investojë në Kosovë, kur nuk e ka së përsofër me informacionin që e ka Kosova për vetë. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm që ta evitojmë çdo propagandë negative për vendin tonë tek ata. Me qenë se ata e din që nuk din sa ne, dhe rrjedhimisht kollaj mund të ftohen dhe të hezitojnë, të ngurrojnë, ta kenë një mendim të dytë të tretë, i cili më pastaj nuk i lejon që të konsiderojnë investimin në Kosovë. Kjo është një punë e cila bëhet me ndjeshmëri të lartë dhe është sigurisht që një çështje delikate. Prandaj edhe më shumë mund të them, sesa për takime politike, për çështjen e investimeve e kam shfrytzuar këtë qëndrim në Greqi, në këto dy konferenca, ku ka pasur shumë biznesmen, duke ju falendruar faktit që njërën konferenca organizonte revista prestigjioze The Economist, ku përgjithsisht ka më shumë biznesmen se sa politikan në konferencë. Dhe unë besoj që Greqia ka avancuar në diskurs, por sa jemi ofër ditës kur edhe Greqia do të bashkangjitet shumicës vendeve të bashkimit evropian dhe të NATO-s për ta njohur Kosovën, nuk mund ta themi tani.